Unë kam ardhë me shpreh mbështetjen, konsideratën dhe vlerësimin e madh që kemi. Edhe kemi sytë te ju gjatë gjithë kohës. E dim që jeni në një punë që është me rrezik, e dim që jeni gjithmonë kudo ndodhur, po unë sinqerisht du me ju thënë që unë jam krenar si kryetar bashkie për këtë ekip të mrekullueshëm që keni. Nuk është vetëm investimet që e bëjnë një bashki, po në fund fundit një bashki të mirë edhe të vlefshme për një qytet e bëjnë dhe njerëzit. Për mu njerëz si puna juaj që i dalin rrezikur përpara, që jeni gjithmonë të gatshëm në sakrificë për me ju gjend, edhe kjo është me thënë drejtën për mu një rezultat relativisht i mirë që kemi pas si bashki për ekipin që keni. Dhe një nga arsyet që erdha është edhe për të shpreh mbështetjen, jo vetëm vlerësimin, por mbështetjen e bashkisë për këtë kohë që është një kohë shumë e vështirë, kemi dhe një kohë me shumë rrezik dhe që do duhet ta përballojmë me sukses siç e kena përballuar deri tash. Nga informacionet që kam janë rreth 320 ndërhyrje që ka pas gjatë këtij viti deri tani që ju e keni realizuar me sukses dhe ju përgëzoj. Sigurisht, siç jam informuar, pjesa e makinerive, e pajisjeve është gjithmonë në gatishmëri dhe ekipet janë të gjitha në gatishmëri, por uroj dhe kërkoj që ta vazhdojmë me këtë temp edhe këtë muaj, që është, besoj edhe gushti do të jetë një muaj i rrezikshëm për sa i përket zjarreve. Nga ana e bashkisë do të keni mbështetjen e plotë, ne jemi me sytë e ju gjatë gjithë kohës, unë mbaj komunikime drejt për drejta me grupin që kemi të emergjencave civile. Sot sollëm edhe një makinë Forestrat pick-up që të jetë e mundur për ndërhyrje të shpejta. Nga ana e qeverisë keni pas mbështetjen, besoj e keni dëgjuar edhe kryeministri drejt për drejt ka qenë i interesuar dhe mbështetës për forcat e zjarrfikëseve nëpërmjet edhe pagese një rroge shpërblim që së shpejti do të jepet. Kjo është më tepër një tregues për vëmendjen, për respektin, për vlerësimin që ka edhe qeveria, po edhe bashkia shumë për punën tuaj.